Përshëndetje lexues së dashur. Para se ta ndiqni videon, ju lutem bëjeni kanalin subscribe për të ndjekur edhe videot e tjera. Historia ime është kjo. Unë jam Nita, jam nga Mitrovica. Unë jam 24 vjeqe dhe e martuar vitin e kaluar. Kurse burri im është 29 vjeqar. Dhe duat ju tregoj historin se si ma kryen atë punën fëqinje serb. Me burrin tem, para 2 muajve kemi ardhur në Prishtin për të jetuar dhe burri punante në një firmë shumë të madhe ndërtimi. Në firmën e ti, kishte punëtor nga çdo vend dhe ai ishte shoqëruar me 3 burra nga Serbia, pasi që e dinte edhe gjuhen dhe kuptohej shumë mirë me ta. Dhe dita ditës, filloi t'i sillte edhe në shtëpi. Njërin e kishte bërë shok të ngushtë, dhe çdo ditë vente me disa serb të tjerë, dhe luanin lojra në televizion. Mirë po, gjithmon luanin me bast. Nga një herë me të holla. Nga një herë t'i vënin kushte për nesër në pun. Do të punosh për mua e gjëra të tila. Një dit, pa djenin time, serbi dhe burri, kishti vën bast me grat e tyre, cili do të humbas lojan, do të humbas dhe gruan. Pra, në qovë se fiton burri em, do të shkante në shtëpin e ti, dhe ta kryen të atë punën me gruan e ti. Ndërsa, nëse fiton serbi, do të ma kryen të atë punën mua. Atë ditë mbaj mend, që ishte pranverë, dhe on kisha veshur një fustan të shkurtër, aq shumë sa më dukeshin këmbët e mia të holla dhe të bukura. Në një moment, derisa po bëja kafe për ta, ndëgjova brohorimin e serbit, i cili po fluturante nga gëzimi. Më nxori burri në koridor dhe më tregoi që duhet ta kryeja atë punën me serbin, nga që i tillë kishte qenë basti. Në fillim refuzova dhe fillova të bërtas se si është e mundur kjo gjë, si mund të bësh bast me mua. Me vete, mendova që do e provoja, edhe pse kisha dëshirë. Mirë po burri më tha që e kesha pa tjetër. Unë insistoja që jo, edhe ai shihej se ishte një burr i fort. Të them të drejtën, dukej më i fort se burri em. Dhe në tutat e ti, shihej një shkop i madh si pas syve të mi. U futa në dhomë dhe serbi filloi të më shikante. Por edhe i vinte keq ta bënte atë punë me mua. Por unë, pa folur fare, direkt ju ula serbit në prehër. Derisa burri filloi të shikante, unë fillova ta puth. Nuk e lëshoja dot. Më pas, e hoqa bluzën time dhe mollat e mia i dalen para fytyrës. Ai vetëm i shikante. Unë ja ofrova të goja dhe ai filloi të lëpinte mollat e mia. Njërën e mbante me dorë duke e shtrënguar, ndërsa tjetrën e lëpinte. Shihej se i pëlqenin shumë. Më pas u ula poshtë dhe fillova ta zhveshja. Ku pas tutave të ti, shihej një shkap i madh
që më befasoi. Edhe më shumë. Pas ja hoqa edhe të brendshmet, ja kapa shkopin me dorë. Dhe ja levezja me dorë dhe më pas fillova të ja lëpia nga inati, që më kishte kapur ndaj burrit tem. Unë ja lëpia, si nuk ja kisha lëpir asnjëherë burrit tem në atë mënyrë. Dhe shikoja burrin tem me inat. Më pas, burri doli jashtë, dërsa serbi me uli në karrige dhe mi hoqi të brendshmet. Më pas filloi të ma lëpin të zogun, sa më pëlqente, më lëpiu aq fort zogun, sa që më bërrita në qiellin e shtatë. Dhe doja të mos ndalante asnjëherë. Më ngrehu njërën këmbë dhe ma futi shkopin e ti, i cili ishte dy fesh më i madhë se i burrit tem. Po fluturoja nga gëzimi, se nuk isha mësuar ta bëja atë punën pa ndërprerje, ma bërja atë punën në të gjitha pozitat që i kisha parë vetëm në ëndër. Më pëlqente pjesa kur më ulte në gjunjë. Shkonte nga të pasmet e mia dhe ma fuste shkopin nga mbrapa. Kushtë pjesë të zogu tem, a je prekte me shkopin e ti. On po mbërria ekstremin që se kisha mbritur as njëherë dhe po bërtesja me të madhe. Atëherë kur e mbërrita. Ndërsa ai nuk e nxjerr të dot, vetëm e shpejtante edhe më shumë ritmin. Burri u fot në dhomë. Pas një ore dhe huabet, pasi që ai nuk e bën të atë punë as njëherë më shumë se 5 minuta. Dhe ai tha pse u largove dhe nuk shikove. Por on, vetëm fillova të qeshja dhe i tregova servit që ai nuk e bën të këtë punë dot si te, dhe do më pëlqente që të veni bas shpesh herë në lojra, që të ke mundësin edhe on ta kryej atë punën me të. Si shihet edhe servit i kishte pëlqyer kjo gjë, sepse ai bënte disa dallavere në lojra vetëm për ta fituar basen. Vetëm një herë e la burrin tem që të shkante të gruaja e tij dhe t'ja kryente atë punën. Ndërsa ai mua, ma kryente atë punën dy herë në ditë dhe shpesh herë thirrja edhe kur nuk ishte burri në shtëpi. Nga ajo ditë, e din edhe burri em që shkoj shumë shpesh në banesën e ati serbit, vetëm për të ma kryer atë punën kur ai nuk e ka grua në shtëpi. Burri nuk më ndalon dot, pasi që vet e kërkoi. Dhe shumë herë ata ma kryenin atë punën së bashku, kur ishim në shtëpin e ti. Tre shokët e ngusht serbë që i kishte burri, i humbi, pasi ja kaf një gruan dhe ja shkonin sa herë që danin. Ja bënin atë punën nga një herë të tre së bashku, dhe i sa zogu i saj, ndahej për gjysë. Ky pra është zogu em. Nëse mendoni se burri em ka bërë gabim, bëjë një video like, dërsa nëse mendoni se po bën mirë, atëherë bëjë një subscribe.